Dialogu Kosovë-Serbi tani është duke rrugtuar mbi kornizën që e parashet plani evropian për normalizimin e marrëdhënieve. Në mesin e përfitimeve që janë përmendur se Kosova mund të marrë nga progresin në këtë fazë të dialogut, ka qenë edhe pranimi i pavarësisë nga 5 vendet mosnjohëse të Bashkimit Evropian. Drejtori i Institutit Epik Demur Shasha thot se çështja e njohjeve nga vendet e BE-s është punë që duhet ta kryej Bashkësia Ndërkombëtare. Mendoj se është më e shëndetshme për neve që mos merremi shumë me këto 5 vende mosnjohëse të BE-s, pasi që me ato do të merrem aljatën. Ne ndërkohë shumë e shëndetshme të pajisim aljatë tonë me argumentet e konstruktivitetit në kuadër të dialogut. Profesori Universitar Abit Hoxha thot se ka qëndashur që njohja nga 5 vendet të avancohet më shumë brenda planit franko-gjerman. Kjo është dashtë negociohet për para se të pajtohen palë, se së po them të nënshkruin, se munges nënshkrimit palë të janë pajtu, dhe t'i kërkohet Borrellit Spaku që të del publikisht së bashku me Kurtin që t'ju bëj thirrje 5 vendeve mosnjohëse që ta njohin Republikën e Kosovës për shkak të marrëveshjes. Dhe kjo do të ishte ndoshta veprimi më i mirë ose fitoria më e mirë e delegacionit kosovar. Greqia, Slovakia, Ukraina, Moldavia e Bosnia, si vende mosnjohëse, kanë abstenuar për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, fakt ky që u komentua si zbutje e qëndrimit të tyre në raport me pavarësinë e Kosovës.